Përshëndetje, sot po përgatisim simita të vikendit, pra simita të mbushur që bëhen shumë të butë. Tani filloj me përgatitje në recetës. Këtu te kena do të hedhim 7 gram maja buke të thatë ose 20 gram maja të freskët. Një lukë të mesme me sheqer. Dhe këtu do të hedh edhe 200 ml qumësht të ngrohur. Së pari do e la që maja të aktivizohet për afërsisht 1 deri në 2 minuta. Shumë shpejt maja fillon të aktivizohet. Pasi maja është aktivizuar, atëherë vazhdojmë dhe hedhim për bërësit e tjerë. Këtu tani do të hedhim 1 të bardhë të vezës, vetëm të bardhën e vezë. Pastaj do të shtoj 60 ml vaj ose gjysë gote të çajit vaj. Do t'i përzini pak me lukë. E pastaj do hedh edhe miellin dhe krypën. Le të vazhdojmë edhe të hedhim miellin gradualisht nga pak, derisa të formojmë një brumë të butë, jo shumë të fortë. Një lukë e gjys kafeje me kryp. Një lukë e gjys kafeje kryp, miell për afërsisht, për këtë recetë do të na nevojiten 350 gram deri në 400 gram miell, gjithmonë duke kontrolluar brumin me dorë, çka duhet të dini. Për këtë recetë brumin duhet ta lëni të butë, mos ta bëni shumë të fortë, që mos na dalin pastaj edhe simitat e fortë. Pasi e kemi gati brumin, atëherë mbi do ta lyej me vaj që brumi mos të formoj kore mbi. Pra lyeni mirë me vaj edhe kështu. Unë do e la në një ambient të ngrohtë që brumi të dyfishohet për 1 orë. Pasi ka kaluar 1 orë edhe brumi është dyfishuar mjaftueshëm, atëherë vazhdojmë edhe përgatisim simitat. Brumin do të ndoj gjithsej në 10 kuleq. Nëse doni të përgatitni më shumë kuleq, atëherë mund të ndoni të njëjtin brum në 12 që t'i bëni më të vogla për më shumë persona. Nga si cila pjesë do të formoj kuleq, si që po e shikoni këtu, gjithsej pra unë e kam ndarë brumin në 10 pjesë, ndo me thënë 10 kuleq. Vazhdojmë edhe i formojmë kulaçat kështu duke i dhënë formë të rrumbullakët. Edhe pse kulaçat ndoshta në fillim do i duken që janë shumë të vogla, por ju them se pasi që ato të piqen, do vëreni që do të marrin atë masin shumë të mirë. Pasi që të gjithë pjesët do t'i formojmë kështu me dorë kulaç, atëherë të gjitha unë do t'i vendosi në tepsi. Tani të gjithë kulaçat janë gati. Të gjitha i vendosim në tepsi. Siç po e shikoni, tepsies i kam shtruar letër për pjekje. Do t'i mbuloj edhe kështu do t'i la për 10 deri në 15 minuta që brumi të filloj pak të fryhet. Dhe tani, pasi kanë kaluar 10 minuta, unë do vazhdoj edhe në secilin kolaç do të formoj nga një vrim me këtë gotën që e kam këtu. Mundeni të njëjtën ta provoni edhe me dorë, duke e formuar një vrim në mes, sepse këtu pra simitat do i mbush me djath, me gjiz ose çfarë do që juve ju gjindet në shtëpi. Kështu në të njëjtën mënyrë do të vazhdojmë me të gjitha kuleç që i kemi këtu, duke i dhënë mbrang, nga një brim në brenda kulaçet, shumë e lehtë dhe shumë e thjeshtë me gotë, kështu.
mund të ndihmoni nga pak edhe me dorë, pra të hapni edhe më shumë këto vrimat, që më letë pastaj edhe më shumë të mbushni simitat. Për mbushje, unë do të përdor pak domate, djath, spec djeks, pak sojuk, pak kashkaval dhe ullenj. Gjithmonë mbushjen do të bëni si pas shijes suaj dhe ajo çka e keni në shtëpi. Mund të bëni vetëm me djath, ullenj, ose vetëm me kashkaval ullenj, çfarë do që juve ju gjindet në shtëpi të dashur meq. Unë do hedh nga këto përbërës që të bëjmë një laramani të ushqimit, pra do i mbushim me shumë gjëra nga pak, pra prej të gjethve, pak kashkaval, pak sujuk, pastaj pak djath, spec djeks, si pas shijës suaj, si pas dëshires, gjithashtu edhe domatet do t'i vendosim pastaj, por gjithmonë domatet si pas dëshires, sepse jo çdo kush i dëshiron me domate, pra mund t'i përgatit një fare të thjeshta, pra me djath ose me gjiz, edhe do të shikoni që vërtet do të bëhen shumë të mira. Pra, për t'i dhe në gjyrë, unë do të përdori disa loje të ushqimit. Vazhdojmë kështu, djath. Se cilin kulaq, unë do të ambush me të gjithë këto përbërës të cilat i përmenda pak maherët e që ju i shikuat. Vazhdojmë edhe bëjmë mbushjen tani. Pasi që kemi përfunduar me mbushjen, mbi unë do t'i lyej me të verdhën e vejs. Një të verdh të vejës dhe gjithashtu pak qumsht. Pra një lukë të mes me qumsht, sa për ta bërë më të hollë vejsën edhe më letë të lyejmë simitat. Vazhdojmë edhe të gjithë simitat i lyejmë në këtë mënirë kështu, e pastaj simitat do t'i pjekje në temperaturë 180 gradë, për 15 minuta ose më shumë nëse e shikoni që nuk janë pjekur për 15 minuta. Paraprakisht furrën nxjerrni në temperaturë 180 gradë. Dhe pasi simitat i kemi pjekur për 15 minuta fiks, atëherë ne më një herë do i lëm pak që të ftohen, por para se t'i lëm të ftohen, unë gjithmonë i mbuloj e pastaj i la për 2-3 minuta ose më shumë, deri në 5 minuta që të zbuten. Pra, i mbuloni mirë, pas 5 minutave janë të gatshme për të servuar, janë të buta dhe shumë të mira. Të dashur meq, kjo ishte receta që unë e kisha përgatitur për ju sot, shpresoj që ju ka pëlqyer. Këto simita janë akoma të nxehta, po do mundohem pak që t'i ndoj për të shikuar se si janë bërë. Pra janë shumë të mira dhe shumë të buta. Shpresoj që kjo recetë ju ka pëlqyer. Me recetat të tjera shihemi me video të tjera së shpejti. Na mbështesni duke u abonuar në kanalin ton ose duke shpërndar videon me miqtë tuaj. Mirëmbajtje.